Për mendimin tim, duhet në rej. Si vendos, si e bën, është e leta tia, sepse atë barë e kam të në kuris. Por, që klasa politike duhet në rejësot, të kështu nuk më të të para. Duhet në rej, presidenti, edhe ju në një një... Teorikisht, po. Praktikisht, varet pastaj sa është zëri i fuqishëm brënda klasës politike. Po nëse kriza nuk zgjidhet, duhet të shkojë vendi që zgjidhet para poshtë në mënyrë për të zgjidhur edhe krizën. Të gjitha janë të mundshme. Por vendimarrja kryesore është asaj të qeverisë. Në qoftë se gjykon që mund të kalojë në gjendje në zgjidhjet para poshtë, vendimarrja e merr po kjo klasë politike që është në qeverisë. Por në gjykimin tim, gjitha opsionet janë në tavolinë dhe mundësit për të gjetur një zgjidhje që i shërben qytetarit, i shërben në zhvillimit dhe procesin integrimit, natyrisht që ajo ndodhet në tavolinë. Ato duhet të ulen dhe të gjenë nga të zgjidhje. Zoti Presidente, një pyetje fundit. Veprimi i opozitës për të djegur mandatet, si e vlerësoni ju? Natyrisht që është një vendimarrje në in extremis, e pa provuar më parë, natyrisht në procesin e tranzicionit shqiptar, ka pasur shumë bojkotime parlamentit, praktikisht që ishin edhe largime nga parlamenti për kohë gjatë, por kjo ishte e fundit ishin qik ma e fuqishme se më parëshme. Duhet që gjetur zgjidhja, nuk duhet që futur të thua shfitili ke një zjarë që po ndizej, duhet gjej zgjidhja pak më para. Tani unë shikoj që në tavolinë janë gjitha opsionet dhe nuk mund t'jap asnjë lloj varianti zgjidhje.